Policia ende nuk ka gjetur 3-vjeçarin i cili kërkohet nga nëna e tij dhe që dyshohet se është marrë nga gjyshja. Policia e Durrësit njoftoi arrestimin e gjyshit të tëmiturit, Recep Gjuni, i cili nuk pranoi të bashkëpunonte me autoritetet. Po ashtu është vënë pranga edhe kunati i tij, Arben Selaj, ndërsa është shpallur në kërkim gjyshja e tëmiturit, Barie Gjuni dhe vëllai tjetër i saj, Flamur Selaj. Uniformat blu kanë ushtruar kontrole në zonën e Kënetës në Durrës, ku jetojnë gjyshrit e 3-vjeçarit dhe familjarë të tjerë të tyre. Kontrole janë ushtruar gjithashtu edhe në Kukës e Has, ku jetojnë familjarë të Barie Gjunit. Edhe këta të fundit i kanë bërë thirrje Barie Gjunit që të dorëzohet në polici dhe i miturit i kthehet SM-s. Dyshimet e uniformave blu janë se gjyshja bashkë me 3-vjeçarin mund t'jen larguar drejt Kosovës, ndërsa ende vijojnë kërkimet. Nëna e të miturit denoncoi në polici të martën dhe si pas saj kanë qenë Recep e Barie Gjuni, të cilët të shtunën në mëngjes morën 3-vjeçarin e më pas nuk e kthyen në shtëpi.